kreu i partisë koalicionit qeveritar Grekët e Pavarur, Panos Kamenos, njëkohësisht ministër i mbrojtjes, në një intervist për gazetën e së dielës Demokracia, ka kërkuar mbajtjen e një referendumi për emrin e ish Republikës Jugoslave të Maqedonisë. Sipas tij, populli grek duhet të vendosë atë që nuk ka ndodhur ndonjëherë në historinë e njerëzimit, dhënien e historisë dhe civilizimit të tij një populli tjetër. Ministri grek që ka deklaruar prej kohësh se nuk do të pranojë kurrë që emërtimi i fqinjit verior të Greqisë të përmbajë termin Maqedonia, thekson në intervistën e tij se nëse ndodh kjo, do të kemi një tkurje të civilizimit grek në shekujt që vijnë. Duke hedhur poshtë zërat për një krizë brenda koalicionit qeveritar, Kamenos deklaron se ka besim të plot tek negociatat që po zhvillon ministri i jashtëm grek Nikos Kodzias. Çështja e emrit, që është kthyer në temën më të mprekt politike të ditëve të fundit në Greqi, mbizotëron thuajse në shumicën e gazetave të së dielës. Nuk ekziston një kom Maqedonas, deklaron tek Real News ish kryeministri grek Kostas Karamanlis. Integrimi i shkupit në NATO kalon nga Greqia, theksojnë zyrtar të lartë aleancës euroatlantike për gazetën Ethnos. 68% e grekëve thonë jo që termi Maqedonia të jetë pjesë e emrit të shtetit fqinj. Është rezultati një sondazhi për gazetën Protothema. Sallat maqedonase shkruan Tovima në kryeartikullin e saj, ku thekson midis të tjerash se duket që Kodzias dhe Dimitrov do të shmangin negociatorin e OKB-s duke e marrë vetë përsi për procesin. Ndërsa emri Maqedonia duket se ka përçar partitë dhe opinionin publik në të dy vendet, sipas Tovima, amerikanët dhe europianët kërkojnë që çështjen e mprekt ta zgjidhin vetë kryeministrat Tsipras dhe Zaev. Për Top Channel, Selanik, Aleksandër Marku.